thënë të njerë një plak, ishte nervozu. Dhe unë po i thëmë, o aqë, bë sabër, bë durim. Tha sabër, Tha që qka kjo sabër? Tha u thuj sabëri, nuk ka më sabër. Dhe më thonë, e ka qelë derën kujna nervozës dhe sikletit. Dhe gjithër njeriu duhet me i dhanë për parësi sabrit, me ullë pak me mendu. Dhe na kemi këto të lashet e vrasja, të plagesa. Dhe tunë i shqecum, dalë ko me vra, ko me ba, ko me nëzirë hakun. Dhe nalu pak, thuj pak bismillah, qëtëso pak, mendo pak. Dhe si të shtish njeriu me mendu, dhe zemra i zbutet, zotil që në mshirë, fjalët e tuja, rase dalin nga zemra, burojnë nga zemra, shkojnë direkt në zemër. Dhe rase dalin nga mendja jo të shëndosh, kanë me ardhë direkt e mendja jem dhe kanë me ma shëndosh edhe mendjen tem. Se në realitet, unë në këtë gjendje, unë një mendjen e kom të prisht. Zemre nuk mu e kontrolloj. Vetja ka dalë prej situatës. 100 njerëz le të folin nuk e ndëgjoj. Për këtë arsye, çdo njeri e ka nga një qelës të vetin. Dhe gjeja ati qelësin. Rase une nuk kemi përshtatshëm për një hoxh me më këshillu që ku është psikologu. Rase nuk ka psikologe, gjajmë doktorin. Rase lypen njeriun mja gjetë qelësin dhe damarin e tina të cilin vjen deri të bashkëpunimi me te. Dhe në momentin të kur ki bashkëpunim me ta, dele të rezultati. Madje unë konsideroj që klerikët fetar, veçanërisht hoxhallarët, janë vija e parë e frontit të cilët i trajtojnë problematikat për cilët i mundojnë për vetë se grupet shoqërore i mundojnë edhe vetë individët. Hoxhallarët janë ata të cilët me veti e bartin një bagazh i cili rrjedh për mësimeve fetare, veçanërisht për mësimeve kuranore, të cilat thrasin në riorganizim të vetës, thrasin në krijim të botkuptimit të vetës dhe jo qëndërsim të vetës, por për të jetuar përkohësisht, dhe këtë jetuar përkohësisht është esenca e krijimit të durimit. Me që do të kuptosh se çdo gjë përfundon. Edhe në këtë kuptim, për ata që ngritet ti patjetër që personat veçanërisht përdesa nuk kanë arritë patologjitë të ndryshme, të çrregullimit të ndryshme, munden me marr të hoxhallarët atë dorën e parë të kurajës, dorën e parë të ndihmës, të përkrahjes për rivitalizimin e jetës tyre edhe për riaftësim me funksionu në jetë si njerëz të dobishëm për veten, për familjen, për Zotin edhe atë.